Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Koalicioni vlen premton se në vend të mekanizmit përbalancuesi do të hartojë një ligj të ri për përfaqësim të drejtë të shqiptarëve në administratë duke garantuar barazit plot. Në reagimin e vlen thuhet se kufundi politikave abuzive është i pashmangshëm. Sipas koalicionit partive shqiptare në pushtet, duhet të ndërtohet një sistem i ri ku qytetarët të kenë dinjitet dhe shpresë për të ardhmen. Koordinatori i grupit parlamentar të Vlenit, Adnan Azizi, kundërshton projekt ligji në propozuar nga LSDM-ja për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për të drejtat e veçanta të pjesëtarëve të forcave të sigurisë Republikës së Maqedonisë së Veriut. Azizi tha se Vlen nuk do të mbështesë të ndryshime dhe se të njëjtat nuk mund të miratohen nëse nuk gjendet zgjidhja ligjore dhe për ish-pjesëtarët të UÇK-së. Po do të kaloj i barabart bashkë me ish-luftarët e UÇK-së, o do të jetë, do me thënë, i abrogum edhe ki propozim dhe do tjetë i papranushëm për ne. Ne sot jemi dëshmitar të një propozimi tendencios që provokon një situatë ogurzes dhe shumë të padëshirueshme për qytetarët tonë, nga një ish ministre që i takon një subjekti që ishte 8 vite në pushtet dhe që ligjin në fjalë as nuk e propozuan dhe as nuk e miratuan. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut akuzon opozitën se në mungesë të ofertës po përpiqet të shpërqendrojë opinionin me tema etnike. Histria Mickovski kërkoi të jepet përparësi çështjeve ekonomike. Në lidhje me ligjin e gjuhëve, i cili po kontestohet në gjykatën kushtetuese, kryeministri i Maqedonisë së Veriut tha se bëhet fjalë për një nisëm e cila konteston kushtetueshmërinë e dy ose tre neneve të ligjit dhe se nuk bëhet fjalë për shfuqizimin e plotë të tij. Ministri i Jashtëm italian Antonio Tajani kërkoi nga Bashkimi Evropian të jepet një dorë Maqedonisë së Veriut, pasi rrezikon që këtë ta bëjë Kina dhe Rusia. Gjatë vizitës në Shkup, Tajani tha se Italia është mbështetëse e madhe Maqedonisë së Veriut dhe se po punojnë për antarësimin sa më të shpejtë në BE. Nëse nuk tregojmë se duam të japim dorën atyre që na japin, ka dikush tjetër që dëshiron të na zëvendësojë, si Kina dhe Rusia. Është e papranueshme dhe Italia gjithmonë ka dhënë dhe do të ofrojë mbështetje për vendet e Ballkanit perëndimor, deklaroi kryediplomati italian. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kosova kërkon thellimin e bashkëpunimit me Shqipërinë. Gjatë vizitës së kryetares së Parlamentit të Shqipërisë Elisa Spiropali, kryetari i Parlamentit të Kosovës Glau Konjufsa apelon nevojën për thellimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Konjufsa nënvizoi se Shqipëria është e paplot pa Kosovën dhe se qytetarët e Kosovës kanë luftuar me dekada për Shqipërinë. Po ta pyesni një kosovar kur niset për Shqipëri, ku po shkon? Nuk më mërmendja se thotë po shkojnë në një shtet fqim. Po thotë po shkojnë në shtetin on. Dhe kjo natyrisht që i ka arsyet e veta historike, ata besojnë që Republika e Kosovës ka dalë nga Shqipëria. Pra nga ajo Shqipëri e cila nuk u bë e plot dhe që na u mohua neve, dhe për cilën shqiptarët e Kosovës kanë luftuar me dekada, duke e krijuar me sakrific Republikën tonë të Kosovës. Kryetare e Kuvendit të Shqipërisë, Elisa Spiropali, gjatë vizitës në Kosovë, vlerësoi se bashkëpunimi është prioriteti pandashëm. Në konferencen për media së bashku me homologen e saj kosovar, Spiropali nënvizoi se për Shqipërinë dhe Kosovën bashkëpunimi është prioriteti pandashëm, është binom stabilizues dhe orientues për të nesërmen dhe të gjithë rajonin. Kosova është prioritet kombëtar i Shqipërisë. Për Shqipërinë dhe Kosovën, bashkëpunimi është një prioritet i pandashëm. Është një binom stabilizues dhe orientues për të nesërmen tonë, por edhe për të gjithë rajonin. Me kryetarin Konjufca ndam të njëjtin bindje që ne, si kryetarët e parlamenteve, të sugjerojmë qeverive tona një konkretizim më të detajuar të partneritetit strategjik e gjithëpërfshirës, duke bërë atë një model inkurajues për bashkëpunimin rajonal ndër shqiptar e më gjerë. Në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi, Spiropali kërkoi që të ketë si rezultat në shkrimin e një marrëveshje të detyrueshme ligjore që mundëson njëjën e ndërsjellët. Me këtë rast, kryetare e Parlamentit të Shqipërisë dënoi sulmin terrorist në Bajnës e po ashtu dhe sulmet në Veri ndaj ekforit të gazetarëve. Në këtë kuadër është dialogu Kosovë-Serbi në koordinim të plot me partnerët tanë të përbashkët strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, duhet të ketë me domos si rezultat në shkrimin e një marrëveshje të detyrueshme ligjore që mundëson njohjen e ndërsjellët mes dy vendeve, antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, si dhe trajtimin e drejtë të minoriteteve konform kushtetutës.
Një vit pas sulmit të Bajnës, Prokuroria Speciale e Kosovës ngri një akt akuzë ndaj 45 personave për sulmin terrorist të 24 shtatorit 2023. Në një konferencë për mediat, kryeprokurori i Prokurorisë Speciale Blerimi Sufaj tha se Prokuroria Speciale kreu një punë intensive disa mujore. Për 45 pandehurit, ekziston dyshimi i bazuar mirë se kanë kryer vepra penale që ndërlidhen me terrorizmin, konkretisht vepra penale kundër rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës, financimit të terrorizmit dhe shpërdorjes së parave. Si pasojë e sulmit në Bajnsk, mbeti e vrarë shterja Frim Bunjaku, kurse nga shkëmbimi me armë u vran dhe tre sulmues serb. Pranimi i rezultateve të ekzaminimeve, të cilat janë kryer jashtë vendit, ishte vetëm shkaku kryesor i vonesës së kësaj akuze. Pasi kemi pranuar këto raporte, po përsëris se sot Prokuroria Speciale brenda afatit ligjor kanë ngritur akt akuzën për këtë rast ku janë akuzuar 45 personë. Për këtë sulm, përgjithësi mori ishte një kryetar i listës serbe Milan Radojčići. Aktualisht ai ndodhet në Serbi dhe po mbrohet në gjendje të lirë. Ngritja e akt akuzës për sulmin në Bajnës së Veçanit u mirëprit nga Ministri e Drejtësisë së Kosovës. Albulena Axhiu tha se në vazhdimsi ka shprehur shqetësimet për mos ngritjen e kësaj akt akuze. Ne në vazhdimsi kemi shprehur shqetësimet tona sepse nuk po ngritet akt akuza për kryeterroristin Milan Radojčić. Në 2021 ju mbani mend që urdhër arresti ishte tërhequr për atë, ende nuk kemi përgjigje se pse ka ndodhur. Pse ka ndodhur tërheqja e urdhër arrestit? Ndoshta po ishte Milan Radojčići në ndjekje nga institucionet aso kohë dhe të mos kishte tërheqje të urdhër arrestit, nuk do të kishte ndodhur as sulmi në Bajnës. Pra për këtë është e rëndësishme që të hipet një përgjigje. Por po ashtu edhe për terroristë të tjerë, të cilët kanë qenë pjesë e sulmit terrorist në Bajnës. Këto komente, ajo i bëri një konferencë për mediat pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave. Kemi shprehur shqetësimet tona, sepse dihet qëllimi që ka pasur Serbia. Dihet që ai grup terrorist është financuar nga Serbia, është trajnuar atje në bazat e tyre të trajnimit. Prandaj edhe kemi kërkuar një hetim ndërkombëtar për këto baza të trajnimit dhe ne mirëpresim ngritjen e akt akuzave për kryeterroristin Milan Radojčić dhe terroristët e tjerë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti mbrojti vizitën në veri të vendit. Gjatë mbledhjes së qeverisë, tha se vizitat në veriun të vendit nuk janë kundër askujt dhe janë të domosdoshme për të kuptuar nevojat e qytetarëve. Pasi ta kemi lënë anash çfarëdo paragjykimi për të cilën qeveria jon angazhohet që nga dita e parë e saj. Pikërisht për të flakur paragjykimet e ndërsjellta dhe për të kuptuar se sa anash janë lënë qytetarët atje, ne po i bëjmë këto vizita të cilët janë vizita pune. Në mbledhjen e qeverisë ai shtoi se në veri të vendit po bëjnë investime që siç tha ai nuk janë bërë për gati dy dekada. Kryeministri Albin Kurti viziton veriun e Kosovës dhe njofton se është në pritje të koordinimit me kforte ndërkombëtare për hapin e Urusi Hibrid. Pasi mori pjesë në ceremoninë e vendosjes së gurt themelit për stacionin policor në Leposaviç, Albin Kurti nervozoi se kjo mas nuk është kundër askujt, por për përfitimin e të gjithë qytetarëve. Është për të gjitha komunitetet e Kosovës, duke përfshirë serbët, bosnjakët, shqiptarët, të cilët duhet të lëvizin lirshëm në atë zonë. Ne jemi gati me konsultime e koordinim, po i presim Quintin edhe Kforin. Vazhdimisht jemi në kontakt me ta. Kemi bërë përgatitje dhe punë, sa i përket edhe pastrimit mjedisit rrotull aty, edhe të vlerësimit të qëndrueshmërisë urës në aspektin fizik edhe teknik. Tashmë sipas tij kjo do të kontribuojë edhe në fluksin e kapitalit dhe mallrave. Kan kaluar bukur shumë kohë prej se raporti preliminar ka thënë që ura është e qëndrueshme dhe besoj që ajo urë duhet të hapet edhe për automjete sepse liria e lëvizjes, sundimi i ligjit edhe marrëveshjet në Bruksel e kërkojnë një gjë të tillë, deklaroi kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Misioni NATO-s në Kosovë, KFOR është i vendosur për të lejuar hapin e urës së Hibrit në Mitrovic vetëm përmes dialogut dhe në koordinim me komunitetin ndërkombëtar. ZDNS-i i KFOR-it deklaron se misioni NATO-s do të vazhdojë të mbajë prani statike mbi urën e Hibrit në Mitrovic. Any decision in this respect must be taken through dialogue and entirely and effective coordination with the international community. Çdo vendim në këtë drejtim duhet të merret përmes dialogut dhe në koordinim në kohë dhe efektiv me komunitetin ndërkombëtar. Së fundmi, disa prej aktiviteteve trajnuese janë kryer nga personeli i KFOR-it në urë. Këto ishin pjesë e aktiviteteve tona të rregullta të krijuara për të testuar procedurat operacionale afatgjatë dhe për të ruajtur standardin më të lartë të gatishmërisë së trupave tona.
Fori vazhdon të monitoroj situatën. Ne jemi të vendosur mirë për të adresuar çdo skenar sigurie dhe për të vazhduar zbatimin efektiv të mandatit ton të OKB-s. Any security scenario and to continue implementing effectively our UN mandate. Përfundon Salvatore Maskoli. Bashkimi Evropian deklaron se Serbia është tërhequr nga letra ish kryeministres Ana Brnabić, dërguar Bashkimit Evropian në fund të vitit kaluar. Zëdhënësi BE-s Peter Stana nuk dha ndonjë detaj shtesë apo datë se kur është tërhequr Serbia. Në një konferencë për media, Stano deklaroi se pse dhe kur dhe si ndodh kjo, apo ka bërë apo nuk ka bërë diçka Serbia, nuk është për ne, por është për autoritetet serbe të përgjigjen këtyre pyetjeve. Stano shtoi se qëndrimi i Bashkimit Evropian është i njëjtë se Kosova dhe Serbia duhet të zbatojnë të gjitha detyrimet që dalin nga marrëveshja e orit. Nëse nuk e zbatojnë, ata nuk mund të procedojnë në rrugën e tyre europiane. Kjo është shumë e qartë, deklaroi zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano. Në përfundim të takimit në Serbi me presidentin serb Aleksandar Vučić, emisari Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajčak në një postim në platformën X ka theksuar se Aleksandar Vučić ka paraqitur shqetësime të forta për situatën e serbëve të Kosovës. Theksova se duhet të diskutojmë dhe të gjejmë zgjidhje të dakorduar në procesin e dialogut, shkruan Lajčak në rrjetet sociale. Merët gjatë vizitës në Prishtinë, Lajčak tha se po punoj në zbatimin e marrëveshjes së orit. Asnjëra palë nuk është tërhequr nga kjo marrëveshje. Letra është tërhequr, deklaroi Lajčak gjatë vizitës në Prishtinë. Në ditor të vitit kaluar, ish kryeministri i Kosovës Ana Brnabić i pati dërguar Bashkimit Evropian një letër me anë të së cilës shprehte qëndrimin e Serbisë se marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i orit janë të pranueshme për shtetin serb vetëm në kontekstin ku nuk përfshin njëjen de facto apo de jure të Kosovës. Brnabić në atletë është prej të qëndrimin se Serbia është kundër antarësimit Kosovës në OKB, e madje se Kosova është pjesë integrale e Serbisë. Presidenti serb lajmëron brenda 72 orëve të ardhshme se do të dërgoj kërkesat e Serbisë për serbët që jetojnë në Kosovë. Aleksandar Vučić njoftoi mbi afatet në një konferencë për shtyp pas përfundimit të takimeve me emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajčak dhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill. Presidenti serb deklaroi se gjatë tetorit do dalin para Kuvendit të Serbisë me propozime të gjera dhe të rëndësishme, shkruan Tanjuk. Sport. Kombëtarja shqiptare e futbollit humbet në përballjen e saj me Gjorgjinë e Erlbine me rezultatin 0-1. Goli Koshorashvili në minutën e 70 i dha fitorin Gjorgjanëve. Me këtë humbje Shqipëria renditet e dyta në grup me 3 pikë, ajtësa ka dhe Çekia që është në të tretin, kurse Gjorgjia është e para me 6 pikë. Trajneri kombëtares shqiptare Silvini është i mendimit se barazimi do të ishte rezultati i duhur për këtë ndeshje të kuqezimve. Në një konferencë për shtyp pas ndeshjes Silvini vlerëson se ishte një takim ndryshe në aspektin taktik. Partita 50-50, difficile, tattica, fisica, la squadra che prende un gol perde la gara. Është shumë e thjeshtë, 100-100, është një ndeshje taktike, fizike dhe ekipi që merr një gol humbet gara. I jap komplimente trajnerit dhe ekipit kundështar. Mendoj që barazimi do të ishte rezultati i dur. Sa herë që kishim topin, kemi depërtuar brenda linjave, por dallimi u bë pasi shënuan golin, deklaroi Silvinho. Sulmuesi kombëtares shqiptar Jasir Hasani shprehu rezervat e tij pas humbjes me Gjorgjinë. Duhet me dhonë akoma ma shumë, se sot ndoshta ka qenë një ditë e keqe për neve gjithve, sepse gjithë stadiumi ishe me tifose dhe gjithë kemi pritë një fitore që ta marim, që japim gjithçka nga shpirti për të arritur deri tek fitoria, por gjithsesi çdo futbollist ka ditë këqija dhe ne do të përgatitemi tani dhe do të shohim gabimet një nga një. Duhet të shkojmë tek vendi i parë, deklaroi pas ndeshjes Jasir Hasani. Sidomos çdo lojtar do bëj analizën edhe ku kemi bërë ato gabime që të përmesojmë, sepse na duhet që skematiku duhet të vendi i parë, që gjithmonë kemi objektiv edhe mendoj se si shkam thonë, një ditë e keqe për mua e për gjithë. Kristian Aslani, me sfushori kombëtares Kuqezi, komentoi humbje 0-1 me Gjorgjinë. Ishte e vështirë, luanin me 5 mbrapa. Ishte e vështirë të gjeja manajnë me 2 topa të gjatë. Linja e tyre ishte e fortë. Ja ka qenë një ndeshje shumë e vështirë, e dinim, edhe kishin problem ata dy sulmuesat se ata nuk theheshin, po përkundër sulmat ishin shumë të fortë, shumë shpejt, edhe do ta kenë të vështirë të gjitha skuadrat të shënojnë Gjorgjisë, deklaroi Aslani. Jo, se ishte edhe vështirë, sa ta lunin me 5 mrapa, janë lëviz kur ata 5, ishte shumë e vështirë gjëja dhe Rein Manaj sot me topa të gjatë, se linja atyre ishte e fortë. Besoj se është një skuadër që do kenë gjithë vështirësi të bëjnë gol. Do shikojmë ndeshje për ndeshje, deklaroi mesfushori kombëtares Kuqezi. Gjazim Laçi, mesfushori kombëtares, tha pas humbjes me Gjorgjinë se ekipi i mungoi agresiviteti. Nuk e kishim atë që kishim ndaj Ukrainës.
nuk e qarkulluam keq topin, i dham hapësirë Gjorgjis dhe na mungoi agresiviteti, deklaroi Laçi. Atë si thashë më përpara, na mungoi agresiviteti, edhe arsyeja ishte si edhe ne nga ana jon nuk kishim shumë nevojë të lëmë hapësirë, pse e njihim ekipin e Gjorgjis si përpara, janë një ekip si funksionon shumë mirë, ka ditë lojtar me cilëtet dhe do edhe kjo ishte arsyeja jon ta mbrojmë ato ditë lojtar dhe besoj e bërëm me sukses, po nga ana tjetër besoj na mungon shumë gjëra, deklaroi Qazim Laçi. Shqipëria humbi përballë Gjorgjisë në ndeshjen për Ligën e Kombeve me 3 pikë, por fal golavarazhit më të mirë, 2 gola të shnuar, 2 të pësuar. Në vendin e dytë renditet Shqipëria pas Gjorgjisë. Republika Çeke pas humbjes 4-1 përballë Gjorgjisë reagoi në ndeshjen e dytë duke mposhtur Ukrainën me rezultatin 3-2. Pavel Sulç ishte njëri i ndeshjes duke realizuar një dopjet golash brenda pjesës së parë. Me 3 pikë Çekia renditet në vendin e tretë. Surpriza e madhe e këtij grupi është pa diskutim Ukraina. Nga favorita Ukraina e sheh veten në vendin e fundit me 0 pikë në dy ndeshjet e para. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.